qartë se cila është rruga për të pasur një stabilitet politik në Ballkan, pra një stabilitet të qëndrueshëm. Gjykata ndërkombëtare nuk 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 guxon të jetë pa edhe pse është e pashmangshme, ë të, të duke, duke nuk duhet të jetë faktor destabiliteti politik duke mm -hmm. goditur figurat kyçe bartëse të luftës. Presidenti Thaçi u arrestua në një moment shumë kritik, pra ishte momenti kur pritet të nënshkruhej një marrëveshje e shtyrë nga vetë presidenti Trump në mandatin e tij të parë dhe që kishte synim pikërisht konceptin doktrinor të presidentit Trump. Pra, stabilitetin politik në Kosovë përmes zhvillimit ekonomik, pa, pikat që përbante ajo marrëveshje ishin kryesisht të karakterit në shumicë, domethënë pjesën dërmuese, ishin të karakterit ekonomik, që synonin ta përgatisin Kosovën për një ecje për një ecje të qëndrueshme përpara në momentin kur do të kishte një përmbyllje të procesit politik me Serbinë, pra si shtet i pavarur dhe sovran. Dhe unë mendoj se e, kjo do të ndikonte do të ndikonte drejtpërdrejt në rregullimin e raporteve sepse po t'i shihni pikat që janë përfshirë, hekurudhat, autostradat, çështja e Ujmanit, që është burimi kryesor i çështjeve energjetike në Kosovë, po edhe ujë pijes, e të tjera tema që janë përfshirë brenda asaj marrëveshje, mendoj se kanë qenë jetike edhe do të mbeten prapë, edhe në qoftë se sot mhm. do të ndodhte A ta supozojmë një përmbyllje të procesit politik me një marrëveshje finale, Kosova në të ardhmen prapë do të duhej të krijonte nënmarrëveshje dhe do të përballej pikërisht me këto tema që përfshihen në marrëveshjen e Washingtonit. Dhe në një marrëveshje që ishte e shtyrë nga presidenti Trump dhe arrestimi i presidentit Thaçi pikërisht në këtë moment, unë mendoj se duhet ta bëjnë të reflektojë edhe vetë presidentin Trump dhe fjala e kryeministrit Rama ishte e goditur dhe kërkesa që i drejtoi po ashtu ishte potencialisht e mundshme për të ndikuar për të ndikuar në këtë drejtësi që të mos perceptohet si një faktor destabiliteti apo instrument që të kthehet në një instrument që forcon rendin dhe stabilitetin rajonal. Besoj se do ta ketë efektin e vet. Sa kjo do të jetë e mundshme mbetet të shihet. E qartë. Por, zoti Berisha, si do të ndikojë e gjithë kjo deklaratë në raportet mes Kosovës dhe Bashkimit Europian? A rrezikon ndoshta të krijojë një tension, do ta quaja, mes qasjes amerikane dhe asaj europiane dhe cili është mesazhi që i përcillet edhe palëve? A mund të jetë ndoshta një presion, sidomos në një kohë kur dialogu ka kaluar ndoshta në faza të ndjeshme politike, por edhe sigurie? Tani shqipe, vërtet Kosova që ndodhet në territorin e Bashkimit Evropian dhe synimi ynë është integrimi në Bashkimin Evropian, por edhe integrimet atlantike. Mirëpo kemi edhe një amanet brezash, që është orientimi strategjik i kombit shqiptar, po flas veç për Kosovën, aleanca dhe miqësia permanente me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që unë edhe më tej do t'i konsideroj si faktorin kyç për stabilitetin në Bashkimin, vetë Bashkimin Europian, pastaj po minimizoj në Ballkanin Perëndimor dhe në botën shqiptare apo në Kosovë. Ë deri në vitin 2022, mm -hmm. Bashkimi Europian ka pas një lloj ambicie me të cilën është munduar ta minimizojë impaktin amerikan në territorin e Bashkimit Evropian. Është munduar ta minimizojë në me një me një objektiv jo real, sepse edhe vetë NATO-ja si është garantuese e sigurisë së Bashkimit Evropian, ju e dini se ka qenë deri me ardhjen e presidentit Trump, ka qenë diku 70% e komplet kapaciteteve ushtarake dhe fuqisë ekonomike të NATO-s e ka përbërë, e ka financuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 30% të gjitha vendet tjera anëtare. Mhm. Dhe këtu nuk flitet për supremaci, po këtu duhet të flitet për një mënyrë racionale për një fuqi garantuese nga SHBA-t edhe të vetë Bashkimit Evropian. Pas vitit 22, kur filloi lufta në Ukrainë, Bashkimi Evropian tashmë e ka të qartë se ka qenë i pafuqishëm dhe mbetet i pafuqishëm të përballet me ndonjë sfidë të tipit çfarë është pretendimi rus. Pa prezencën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Ukrainë, në kuptimin e mbështetjes ushtarake në në luftën e Ukrainës kundër Rusisë, Bashkimi Evropian rrezikon, shtetet e Bashkimit Evropian rrezikojnë të riokupohen komplet ai blloku lindor, mos flasim për mundësinë e një shtrirje edhe më të madhe. Prandaj, këta në Bashkimin Evropian duhet të jenë të vetëdijshëm, duhet të jenë koshient se ndërhyrja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës po ju jep hapësirën e nevojshme që të rikonsolidojnë forcat evropiane. Dhe zaten prandaj u bë ndarja e atij buxheti prej 800 miliardësh, që unë mendoj që ka qenë veprim i mençur për të çuar përpara kapacitetet ushtarake për t'u përballë me rreziqet në të ardhmen. Por mbijetesa dhe ekzistimi i Bashkimit Evropian ashtu si edhe Kosovës është e lidhur drejtpërdrejt me fuqinë dhe përkushtimin amerikan. Kështu që unë edhe më tej jam jam si të partizan i idesë se ne duhet të luftojmë për integrime dhe ky është synimi ynë, edhe gjitha reformat dhe që po bën qoftë Shqipëri, qoftë në Kosovë edhe në brenda rajonit kanë synim përgatitjen e vendit për integrimin në Bashkimin Evropian, sepse këtu takojmë edhe në aspektin politik, edhe gjeografik, edhe gjeostrategjik, po edhe zhvillimor e tjera, edhe të sigurisë. Por një paqe e qëndrueshme është një drejtësi, një drejtësi që e forcon rendin, jo që i dobëson, jo të prodhojë vakum politik siç po pretendohet nga preta Bashkimi Evropian, por një forcë që mbron aleatët, por jo që heziton e pastaj krijon pasiguri siç po ndodh tani qoftë në raport po i them miniaturë Serbi Kosovë apo në mega për konfliktin atje që është Rusi Ukrainë apo edhe në shumë vende të tjera si në Lindjen e Mesme dhe shumë shtete jo stabile. Hmm. Pastaj synimi tjetër apo dimensioni tjetër është ai ekonomik që e zhvillon rajonin e jo me pas një stagnim që pastaj vetëm i ushqen tensionet. Dhe se vendet e pazhvilluara shkojnë deri përplasje dhe tensioneve e kanë demonstruar pothuaj në tërë rrugëtimin e tyre shumica e shteteve të bllokut lindor, në veçanti ku bjen edhe fatkeqësisht edhe Ballkani që takojmë ne. Mhm. E qartë. Zoti Berisha nga ana tjetër, midis këtij fokusi më të shtuar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë dhe në Ballkan, mendoni se do të kemi tashmë sa i përket të dyja vendeve, pra Kosovë, Serbi, një model të ri ndërmjetësimi paralel, njësoj ndoshta si Bashkimi Evropian? Ju e patë një sjellje, një mhm. sjellje shumë interesante të presidentit Trump në raport me të dy liderët. Mm -hmm. Konflikti i Kosovës për presidentin Trump nuk është konflikt. Mm -hmm. është shumë minimal, është shumë i vogël dhe i papërfillshëm. Kjo ishte mesazhi që përçoi me atë, hajt ço ju dy, kur keni probleme thirrni mua. Mm -hmm. Sepse ai ka marrëveshja e Washingtonit në mos në tërësinë e saj, në elemente të caktuara ajo prapë do të tentohet mu implementu në Kosovë dhe është e domosdoshme, ju lutem, nëse dikush mundohet, mundohet se hajde ne na duhet vetëm një akt formal i njohjes, prapë ne jemi shtete fqinje fizikisht, gjeografikisht, dhe prapë do të përballemi me Ujmanin i cili e, i ka ato kilometrat dhe ai ka ofruar atje një zgjidhje si të lumit Mississippi. Domethënë ti mundesh me vepru nëpër rrjedhën e lumit, por nuk guxon me nal sasinë e ujit që nevojitet për të mbështetur Kosovën në aspektin energjetik, por edhe në aspektin ekonomik të ujit pisë etj etj. Pra, ose hekurudha që duhet të kalojë lidhen korridoret me, me Bashkimin Evropian nga Kosova përmes Serbisë apo autostradave tjera. Pra, këto janë tema çështjet e Thëngjillit e tjera etj etj. Pra, të gjitha këto nuk mund t'i shmangin dhe ju e patë mënyrën natyrën e biseduarit. Ai faktikisht e bëri të ditur Dhe ne duhet të jemi realistë, unë jam ushtarak. Kosova ka një full SOFA agreement me Ajovën, sa i përket forcës. Por në Serbi, këtu operon Ajova. Kemi aleancë për bashkëpunim, ka status plot forcë, është si, si ne në Ajovë, si Ajova në Kosovë, ne jemi një ushtri. Pastaj në Serbi është garda e Ohio's, që i stërvit që nga ushtari serb atje, i forcave të armatosura të Serbisë deri te shtabi gjeneral atje. Pra, presidenti Trump kur flet flet nga ky prizëm, se e din që janë dy territore që i ka nën kontrollin e forcave ushtarake apo nën kontrollin ushtarak të vetin. Unë kur ndodhi ky miratimi i ligjit që autorizon buxhetin e mbrojtjes në SHBA dhe Kosova ishte pjesë e këtij buxheti. Kjo do të thotë se është territor ku Amerika e shef edhe sigurinë e vet, duke e mbrojtur atë territor. Ça i bjen me përkthy në terma? Në Kosovë jetojnë shqiptarët, ne shqiptarët, por edhe disa komunitete tjera. Kosova është tokë dardane, ilire, pellazge, ku ta di unë në histori. Por në aspektin dhe mbrojtjes dhe sigurisë, është pronë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, njëjtë siç po synon Grenlandën, siç e mori Venezuelën, e siç do t'i kapë edhe shumë shtete të tjera të atij BRICS-ut që ndërtuan Rusia, Kina, India, dhe do ta shtrijë, domethënë, fuqinë e mbrojtjes së interesave gjeostrategjike, ekonomike, politike dhe të sigurisë amerikane në çdo vend të botës, ku Kosova është një ndër to. Prandaj, edhe këto tendenca për ta parë nga prizme të ndryshme, unë mendoj se janë jo reale dhe një duhet ta kemi të qartë. Ne po ndërtojmë një shtet me parime të demokracisë, me institucione të reja, me mekanizma të sigurisë dhe të mbrojtjes, por që në një përballje të madhe ushtarake, nuk do të ishte reale, ta them fjalën ato shprehjen e ministrit aktual të mbrojtjes dhe mhm. të qeverisë kaluar, se në një rast të një konflikti me Serbinë, ne s'na duhet mbështetja e KFOR-it, mendoj se ky ka qenë deklarimi më absurd, ndoshta ka qenë i dehur, ndoshta në gjendje jo deliri, përndryshe, mençuri në aspektin strategjik dhe ushtarak, nuk është vetëm fokusi në ndërtimin e kapaciteteve ushtarake që janë një domosdoshmëri, por që në aspektin e fuqive ekonomike nacionale të Kosovës lënë shumë për të dëshiruar. Prandaj mençuria është ndërtimi i aleancave me partnerë të fuqishëm dhe ne e kemi prioritet dhe orientim strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët janë prezent në Kosovë. Këtu do ta kemi preokupimin ndërtimi i aleancave të fuqishme.